Përshëndetje të gjithëve, live nga ekrani News 24, mirë se vini edhe sot në Sport News. Në fakt, kombëtarja jonë na ka dhuruar emocione të forta, duke bashkuar të gjithë zemrat kuqezdi në një ëndër të madhe, e cila fatkeqësisht u zbe pas humbjes me Polonin. Tani e vetëm matematika dhe ndonjë llogari imagjinare mund të na mbajë në lojë. Por ama, për të diskutuar gjëre gjatë, për të gjitha këto dhe për të analizuar ndeshjen e djeshme, unë kam kënaqësinë që të kem sot në studio një figurë emblem të përfaqësueses tonë, ish kapitenin e famshëm, Altin Lala, i cili nga stadium i djeshme sot na vjen në studio. Faleminderit shumë që jemi ne sot. Përshëndetje, me kënaqësi. Tani, ishte një ndër e bukur, apo jo, për aq sa zgjati? Apo ti beson akoma? Ndër e bukur do të thoja, ishte, për momentin gjasat nuk janë të tilla që mendojmë se mund të arrim edhe vendin e dytë. Natyrisht janë edhe dy lojë për të luajtur, por është shumë e vështirë. Do të gaboj Polonia dhe ne të fitojmë të dyja ndeshjet. Kjo më merr mendje do jetë shumë e vështirë, për edhe për faktin që luajmë në jashtë në Angli, kështu që ndeshën transfer. Pa. Të vjen keq që largohemi në këtë mënyrë? Edhe keq disi sepse shanset ishin jashtëzakonisht mira për të arrit vendin e dytë. Kombëtarja ka bërë ndeshje shumë të mira, mendimi im. Deri tash edhe pavarësisht edhe këtyre dëmtimeve ose Covidi, faktikisht edhe kjo luajti disi një farë roli, por edhe ndeshja e djeshme ishte faktikisht për të ardhur keq se edhe herë. Polakët mendoheshin se do mund të ishin më të fortë, por po pra se edhe mua nuk më duka ishi frikshëm për shumë Lewandowski. Mund të bëni më mirë. Ai është një ndër lojtarët më të mirë në botë. Doja thoja është atë stadiumin plot nuk na u duka ishi frikshëm. Gjithmonë i frikshëm, por mbrojtja e zgjidhje jashtëzakonisht mirë. Mirë, ne do ta flasim gjëre gjatë dhe do të analizojmë sigurisht, por si fillim u them të ndjekim një material që na sjell me detaje gjithçka përdoi sfida e djeshme, po ashtu llogaritë që bëhen tani në tavolinë dhe për çfarë luan Shqipëria në vazhdim. Ndjekim kronikën. Klik. Krosimi në zonë dhe gjuajtja në rrjet. Kërkojnë një mrekulli për të vijuar ëndrrën e madhe. Polonia na zgjon dhe këtë e bën me vetëm një gjuajtje në kuadrat. Fati nuk ishte me Shqipërinë në këtë finale. Covid-19 dhe dëmtimet u kthyen në makth duke na izoluar dhe penalizuar titullarët rëndësishëm. Por një përfaqësuese si Shqipëria nuk është e lehtë të humbasësh brenda 3 ditësh tre titullarë si Gjimshqiti, Cikalleshi dhe Klaus Gjasula. Këtë herë nuk pati asnjë efekt as voglushi Armando Broja. Pas nënmongi, Edi Rejas nuk pati mundësi të vinte në jetë një tjetër mrekulli. Shqipëria flirtoi me një objektiv të paimagjinuar në start të kualifikueseve. Tani asgjë nuk është më në dorën tonë. Vetëm matematika na mban në lojë për një vend në play-off, por në të tilla nivele duhet më shumë se sa një kombinim fatcilës. Polonisë mjaftojnë dhe 4 pikë në dy sfidat e fundit kundër Andorrës dhe Hungarisë, ndërsa Shqipërisë nuk i mjaftojnë as 6 pikë imagjinare kundër Anglisë dhe Andorrës. Edi Reja dhe gjithë ambienti rreth kombëtarës ndjen keqardhje për mënyrën se si dolën pa pikë nga kjo sfidë, ku meritonin diçka më shumë. Lewandowski me shok, për te emrit të madh që përfaqëson, bëri pak për të kthyer në shtëpi me pikë të plota. Një gabim fatal nga një aksion pa shumë pretendime bëri që të shuhej kjo ëndër e bukur. Në fakt më shumë se sa Lewandowski e përmend edhe ti, na penalizoi fati Covid-19, sa e vështirë është të përgatitesh një sfidë ku le të themi në 3 ditët e fundit mungojnë tre zullarë të rëndësishëm, Gjimshiti, Gjasula, nga ana tjetër Cikalleshin, po kishim edhe mungesa të tjera më para, Abrashi, Balaj, Çekiçi. Sa e vështirë është e gjitha kjo? Natyrisht, kur ke mungesa, nuk ke zgjedhjen e dur, ose jo zgjedhjen e dur, por zgjedhjen më të mirë të mundshme. Kështu që mendoj që për mendimin tim, do thoja edhe Gjasula ishe mungesë, që undi mungesa ti, gjasa ndeshje, kurse në mbrojtjes, u zgjidh disi ajo problematika e Gjimshitit, se dhe unë e kisha para lojës, ishte pak edhe për mu një dilemë, Gjimshiti me gjithatë eksperiencë që ka luajtur në Champions League, këto vite është rritur jashtë mase dhe thash do jetë edhe kjo një pengesë, po kumulla ka zgjidhur jashtë mase mirë, jo vetëm kumulla, po edhe Veseli, dhe besoj që këtu nuk qëndroj problemi jotë në kjo ndeshje. Nuk ishte kjo problemi, ja. Po si është e mundur atër që sa herë në duhet fitojmë, që dojmë, se ndodhë kjo? Sa herë në duhet me do kusht ajo fitorja? Thashti dhe kjo është dhe futbolli kur luan në për grupe që ke vetëm një shansin, ose kjo është një shansi artë për me marrë vëndin e dytë, pavarësisht edhe asajt, prapë do ishte shumë e vështirë për me dalë në kampionat botëror. Por, vazhdon të ëndra, entuziasmi ishe jashtë zakonshëm, kështu që për fatin e keqë edhe jërë, unë
Kur e pash dhe dje lojën, ajo lojë edhe mund të u fitonte dje. Po, ishte e mundur. Po. Ne humbëm fakt në një mënyrë as pak të hishme, le temi që na lë një shije të hidhur me vetëm një gjuajtje në kuadrat. Tani, në të duke qenë pak më të ftohtë dhe jo nga stadiumi, pse humbëm këtë sfidë përballë Polonisë? Po, unë mendoj një shans ishte edhe pjesën e parë që ishte një shans pothuajse i vetëm kur Reimana i zgjodhi të godiste portën dhe nuk e pa Ozunin që kishen krah, që mund ta shërbente, prapë edhe aty po ta shërbente, nuk është e thënë që do ishte shënuar një gol, po një rast i tillë dhe ana tjetër dhe pjesën e parë mendojnë disa aksione që kemi thyrën mes fush, ka munguar pasi në mes fush një pas atash për të arritë të godasësh dhe portën. Mirë, ju e prekët edhe pak më parë në pak të kumbullën, si e pat në këtë ndeshje në raport me Lewandowskin, se në ndeshjen e parë me Polonin ka qënë lojtari lidhemi më i kritikuar? Kumbulla është një lojtar shumë i ri me shumë kualitet. Fati keq i tij që në Rom, skuadrën e tij, ku luan, ai nuk aktivizohet vazhdimisht dhe kjo është një problematik për çdo lojtar. Dhe për aq më tepër lojtarët e kombëtarës. Dhe mendoj që këtë ndeshje ka zgjidhur jashtë masë mirë dhe po thuaj me dhënë edhe notën 10, s'ka gabuar asnjëherë, ka fituar gjithë dy luftimet, ka qenë i saktë edhe në përpasime, edhe me vërtet po luash kundër sulmuesit më të mirë në botë, siç është Lewandowski, të tre mbrojtësat, vetëm edhe Smaili, Veseli, edhe ata e zgjidhën jashtëzakonisht mirë, po edhe kumulla që ishin në qendër pëlqevi jashtë masë dhe edhe herë, duke parë që mbrojtja punoj aq mirë, është edhe disi me të lënë pak si një shije të tillur por mos me fitu këtë ndeshje. Me qënë se po flasim për individ, kështu në veçanti, po për Hystajn, që mund më thuash, në këtë ndeshje po edhe në përgjithësi se duhet tifozët presin si kur më shumë nga e? Hystajn luan, si thuash, mbrojtësi djath, ke Lazio, ose edhe më përpara ke Napoli, dhe këtu luan një sistem tjetër, me 3-5-2 që luan fashën, si thonë, në gjuhën e futbolistike. Ai është, për mendimin tim, është i saktë në veprime. Pavarësisht se tashti edhe ke ky gol, mund t'i ngeli, në thonjë za, faj ti, po ai cross në erë nuk mund t'i mbrosh gjithë topat, ose si gjithë crossat që vinë me atë hark që ka marrë crossi, po ta shohësh edhe herë në përsëritje, është shumë e vështirë ta mbrosh atë situatë dhe që qelloi edhe mesfushori i majt mes pashun edhe Berisha tentoi ta kapte topin. Ato gjëra edhe ndodhin, a kupton? Por ai natyrisht që sjell është gjithmonë konstant në lojën e tij dhe mendoj që edhe herë si mbrojtësi djathtë ose mesfushori djathtë siç luan tash për moment, aty natyrisht ti ke volum shumë më të loje, ai di të mbrojë shumë mirë, të vendoset shumë mirë, edhe prap për mua ishte sidomëqen ishte ndeshje mirë që luti, që zhvilloi dje. Mirë, ndalim tek ato skenarë që folëm pak që mund ta mbajnë në lojës, se tani Polonisë mjaftojnë 4 pikë në dy sfidat e radhës kundër Andorës dhe Hungarisë, ndërkohë neve dhe 6 pikë të plota kundër Anglisë dhe Andorës, le të themi nuk na mjaftojnë. Ka ndonjë variant apo kjo është fundi, le themi, që na mban në lojë? Tashti çdo lojë duhet luhet deri në fund, ëh, çfarë s'bën vaki, mund fitoj dhe po themi Hungaria në Poloni, edhe kjo mund ndodh. Po duhet fitojmë edhe ne në Angli, edhe kjo është diçka që e shoh disi pak të vështirë. Po sidoqoftë, ky edicion ishte pozitiv para këtij edicioni, edhe unë vetë kam menduar që nëse ne e lem pas Hungarin, është dohet disi normale, ose një sukses i vogël, në thonjëza, por lem pas Polonin, që ishte e mundur, dhe ishte sukses i madhë. Për këtë në vjenë më te për keqë, edhe për kombëtarën, edhe për djemë, edhe për gjithë ato njerës që punojnë për futbol dhe për tifozët, natyrisht. Lënja pas në Hungarisë ishte, le themi, ajo objektivi fillestar, që më temi është maksimumi, dhe po. Mirë, nuk kemi atë mundësinë që ne t'i gjykojmë zgjedhjet e trajnerit, po sigurisht opinione mund t'i japim, jo unë, po Lala të paktën, kështu që ne do ndalemi tani tek një lojtar në veçanti, një lojtar për të cilin brohoriti stadiumi dje në një situatë shumë emocionuese, Armando Broja, do të ndjekim një insert dhe do t'a komentojmë së bashku. Armando Broja në sytë çdo tifozi kuqezi shihet si një bekim, një lojtar i rrallë në lojën e tij dhe një luks për një përfaqësuese të vogël si Shqipëria. Nëse erdhëm në këtë pikë ku filluam të ndërrojmë për gjëra të mëdha, kjo është pa diskutim dhe për meritë të djaloshit 20 vjeçar.
Me shumë pak minuta në dispozicion, 81 më sakt, Broja realizoi 3 gola dhe dhuroi një asist në 3 sfidat e fundit, duke i marrë mbi të gjitha thuesi vetëm 6 pikë të plota Hungarisë. Të gjithë besonin se Edi Reja do t'i rezervonte një fanil titullari përballë Polonisë. Mungesa e cikalleshit, shifra dhe sjellja e tij, ku pranoi dhe tribunën dhe bankinën, krijuan përshtypjen se Edi Reja do të zbutej në këtë pikë, por italiani besoi sërish idesë të tij. Broja për të jep më të mirën kur futet në fushë zëvendësues. Këtë herë kjo formulë nuk pati efektin që të gjithë shpresonin. Broja nuk mundet të shpëtonte Shqipërinë, por për sa kohë ishte në fushën e lojës, çoi peshë tifozët kuqezi dhe krijoi të vetmet shkëndija pozitive në fazën sulmuese. Lala, tani dua një mendim tëndin personal për Brojën. Është hera e parë që flet për të pasi ai ka shkëlqyer në dy sfidat e fundit. Unë besoj që për momentin s'kemi lojtarët më të mirë në sulm se sa ai. Këtë zgjedhje, për gjithë respektin që kam për trajnerin, se ka dhe një karrierë jashtëzakonisht madhe, ka kaluar shumë lojtarë. Këtë gjë akoma se ka kuptuar dhe po të ishte këtu, kjo ishte pyetja e parë. Atë ja kanë bërë gazetarët me mendje. Për mendimin tim është edhe një herë, unë para ndeshjes edhe me Hungarin, faktikisht, e shikoj se Broja është një lojtar që është shumë i talentuar dhe dëgjoj edhe shumë tifozë që donte ta ruante. Ai është 20 vjeç tashmë, ai është edhe Messi ka luajt me 17 vjeç ose Ronaldo ose XY, s'do ta krahasoj tash me Ronaldo dhe me Messi, po. Ne nuk e kemi luksin që të lëmë një si Broja në bankin. Për mendimin tim, ose nëse do të thotë që qenë i dëmtuar, çau nuk besoj se të dyja këto ose këto tre sfida ai edhe sfidat e fundit, ai ka bërë jashtëzakonisht mirë, ka shënuar gola, ka një start në duele një kundër një që me të vërtet është shumë i frikshëm, ose është i rrezikshëm edhe për kundërshtarët, kështu që kjo na mungoi dje, edhe unë këtë se kuptova. Kjo është një diçka që, me thënë atë që është, për mua nuk është logjike fare që të lesh një lojtar. Jo. Për mendimin tim është, nuk do thoja tash, po edhe mund lundë edhe Broja, edhe mund ta humbim ndeshjen. Po do kishim shumë gjasa me shpejtësinë e tij dhe në thellësi, siç është, siç ka vepruar dhe ka dhënë një goditje jashtëzakonisht shkëlqyeshme, është gjuna që ta lesh atë djalë në bankin. Po pra, se duhet të thënë që nuk është provuar si titullar që në këtë ndeshje dhe pse duhet ta kemi ne këtë luksin që të lëmë Brojën në stol për të pritur që të lodhen rivalët. Kjo është, nuk është edhe një, unë se kuptoj këtë gjë. Pa aq më tepër që edhe Polonia me një lojtar mbrojtës, ai është në mosh biles, dhe kishte hapësira, nuk është se kishte hapësira, siç funksionoi edhe po. Siç funksionoi edhe në sfidën ku luajti edhe pastaj Ozuni me Brojën me San Marino, mos gaboj. Luajtën të dy bashkë për fillim, nuk jam se. Po. Pavarësisht se San Marino nuk ishte titullar. Pavarësisht se ishte një, po themi një vend i vogël si San Marino, por sidoqoftë ai është rrit në Angli, është në Premier League dhe është, nuk ka arsye pse mos luaj. Tani, domethënë shumë ikona të futbollit, po ashtu edhe presidenti Duke janë shprehur që Broja është sulmuesi më i mirë që ka kombëtarja, që ka pasur kombëtarja. Tani, nëse kjo është e vërtetë, a bini dakord njerëz në fillim me këtë? Dhe si mund të lidhet ai histori? Patjetër, unë vetëm Panajot Panon nuk e kam parë, vetëm kam parë nëpër filmime, që thonë që është më i mirë gjithkohërave, po Broja për mendimin tim është me vërtet, me gjithë respektin për gjithë ato sulmues që kanë luajtur, është për mua edhe një ndër më të mirët. Pavarësisht se tashti nuk ka lidhje këtu me bë qefin Brojës ose jo, po është me vërtet lojtar që e meriton të luajë edhe unë këtë gjë, këtë se kanë kuptuar. Dje isha edhe unë disi pak i nervozuar. Si mund të lësh sulmuesin më të mirë në stol? Po është logjike. Po mendimin tim është kjo është në një e pajosufikueshme. Në një intervistë që patëm me Iglitarën përmes Skype-it, tha që ai do t'i thyejë të gjitha rekordet e kombëtarit. Patjetër, patjetër. Edhe ndonë këtë do i thyejë rekordin e Bogdanit. Po. Ai vetëm të ketë shëndetin, vazhdoi me këtë intensitet siç luan, ai ka i far karakteri, po ta shohim edhe në veprimet e tij. Ndonjëherë duket sikur është i ftohtë, por pastaj është vrasës, se ka një, me vërtet është, ka një diçka të lindur nga instinktet e tij si luan futboll. Edhe shpresoj që në të ardhmen të jetë lojtar formacioni, sidoqoftë. Po në Premier League mund të jetë një peshë, le të them, mund të kem peshë edhe sukses. Patjetër, edhe atje ai ka edhe fizikun, është mësuar atje, është rritur atje dhe besoj që
edhe atje do bëj mirë, natyrisht i duhet edhe kohë, është i ri, është liga më e mirë në botë, kështu që besoj që do jetë një ditë edhe atje lojtar që aktivizohet vazhdimisht, por me kombëtarin ai duhet aktivizohet. Na fillim. Titullar. Mirë, unë them tani të ndalim në një tjetër element shumë të rëndësishëm, se dje përjetuam të gjithë emocione shumë të forta për shkak të tifozëve, ishte stadiumi me kapacitet të plot Air Albania. Sigurisht që na dhuruan emocione me brohorima, por nuk ishte ai varianti i fundit të lumtur, duhet thënë, për shkak të irritimit, pati hedhje sendesh në fushë, ndërprerje të lojës për disa minuta, dhe madje mund të edhe të penalizohemi për këtë. Ndjekim insert edhe komentojmë në studio. Më në fund pas afro 2 vitesh, me një lidhje të posaçme enkas për kombëtaren, Air Albania u vesh kuqezim me kapacitet të plot, afro 22.000 tifoz. Të shihe dhe dëgjoje stadiumin kombëtar të krijonte një ndjesi fantastike. Në momentin më kritik të kombëtarës, mes mungesave dhe në sfidën më të rëndësishme, tifozët dukeshin si një bekim, pa diskutim, një suport i madh për legionarët në fushë. Organizatorët u kujdesën që para sfidës të jepnin mesazhet e duhura për zhvilluar një ndeshje korrekte, por që në fillim u pa qartë se diçka ishte bërë keq rrugës. Afro 1000 tifoz polak kishin vendosur mbi kokën e tifozëve kuqezi, çka solli provokime dhe hedhje sende gjatë gjithë ndeshjes. Në stadium nuk duhet të lejoheshin as sende as shishe ujë me tap, por në fushë pam gjithçka. Goli polakëve dhe festa atyre poshtë grupimeve ultras nuk u prit një nga tifozët kuqezi. Hedhje sendeve në fushë solli ndërprerjen e sfidës për 15 minuta. Kjo situatë pati një ndikim të madh për pjesën e mbetur të ndeshjes, bëri xhir në padëshiruar në mediat europiane, ndërsa tashmë është në hetim dhe nga FIFA. Qeveria e futbollit botror reagoi ashpër duke konsideruar se njësia e neveritshme dhe toleranca do të jetë zero. Shqipëria rrezikon tashmë një gjop të majme në rastin më të mirë, pasi nuk është një sjellje e përsëritur, por rrezikon të mbyllë dyert e stadiumit, praktikisht siç ndodhi edhe me Hungarinë. Por fatmirësisht, në rastin ton nuk kishte sjellje raciste. Leda, që farëndjësi ishte të shia Air Albania në full me ngjyrat kuqezi, të kujtuan ndonjë ndeshje kështu në veçantë? Është hera dytë kam qenë njëherë me Francën, ndeshjen e parë ku hapte stadiumi. Dhe kjo ndeshje dytë edhe me vërtet më shënoi gjithë mishin, më thënë atë që është. Pa fat edhe atëherë kemi pas super atmosferë, po prapë është disi ndryshe, ëh. Fusha, ambienti më i mbyllur është me vërtet ka qenë një atmosferë jashtëzakonisht shumë e bukur dhe kisha ndjesi sikur të isha edhe unë fushë, brenda fushës dhe me shumë emocione. Edhe kjo edhe herë është komplimente për këtë stadium kaq të bukur federatës, kush ka marrë pjesë ke kjo ndërtimi këtij stadiumi dhe është diçka krejt ndryshe. Festë e bukur. Në fakt në kohën kur festonit ju për shembull ndeshin me Greqinë nuk mjaftonte vetëm stadiumi, sa do i bukur të ishte, festonit edhe në shesh. Po, ajo ka qenë natyrisht që kanë qenë pra edhe atë po e imagjinoja. Do edhe një kështu post fest. Lunim në një stadium të tillë do ishte fantastike, pavarësisht mund bëhet qefi kështu ashtu, po vetëm këtë kam si thosh një far pengu do kisha dëshirë isha dhe unë aty në fushë në atë moment. Ta flasim me Reja. Koha. Ta mundon të abrashi kështu që. Për 10 minuta dhe luja, ja, bësh. Kjo ishte e bukur. Duhet isha të ndëtuar. Në fakt, ne ajo festa e bukur pas ndeshjes, po të kishim fituar, kam përshtypjen do të kishim shumë për të komentuar. Po, ku gabuam që erdi dhe ky provokim nuk ishte organizuar si duhet? Çfarë e solli këtë? Ishte provokim? Provokim natyrisht që kur shënon kundështari gol, ne kemi luajtur. Kemi luajtur në Greqi, kemi luajtur dhe në vende të tjera, për shkakun që dhe atje ose në Serbi që kam qenë dhe vetë prezencë si zëvendës trajner. Natyrisht që është një farë provokimi, por puna shishe vetë normalisht s'duhet edhe kontrole duhet të jenë ndoshta më të rrepta për mos më lënë njerëz me fut me shishe. Ishin me vërtet shumë shishe aty, nuk e di, kur bëgë goli janë edhe gati 50 shishe, edhe ajo në faktikisht aty duhet me qenë pak më mund të shash ose ose shiveshin brënda kam fishkëllesh, po jo me gjyt me shishe se më tepër penalizohesh, po themi po t'ishe këthy loja në mënyrë hipotetike, kishe akoma sigur t'a këthenim, prap do ishe dënu do kishe stadiumin bosh në qo se ti do merje pjesë prap në për play-off, kështu që aty do të jemi më të kujdesshëm që ta shijojmë edhe këtë atmosferë.
sepse edhe herë, ajo I jep një kënaqësi gjithë tifozëve, pavarësisht se humbën ndeshjen, ëh. Prapë ishte një ndjesi shumë e bukur dia. Unë personalisht kam kaluar në mos gaboj një 4 kontrole për të hyrë stadium. Juve ju kontrolluam dia? Po. Se mos çaloj këtu te kontrolli. Jo, unë mendoj që natyrisht se po ty në gjithë ato shishe që kanë hyrë, natyrisht që njerëzit I kanë marrë me vete dhe ajo s'duhet ndodhë normalisht. Normalisht duhet ndodhë. Edhe ju kontrolluar. Po, po. Unë isha pa shishe. Isha pa shishe. Në fakt, edhe arbitri ishte gati për ta ndërprerë ndeshjen, ndërkohë kur luajti Shqipëria përballë Serbisë, u desh të futej në fushë Ivani I Tmerrshëm që të ndërpritej ndeshja. Kjo ishte natyrisht edhe ato kanë unë mendoj që arbitri zgaboi dje, ishte një ndeshje shumë e mirë ndaj tij. Ose atë siç e menaxhoi lojën, s'kishte ndonjë problem, po themi pavarësisht edhe ambienti ishte I nxehtë, ai e menaxhoi jashtëzakonisht mirë. Kurse edhe aty ishim në dilemë, ndënjë shumë kohë për me vendos. Natyrisht ato lidhen edhe me UEFA-n për të marrë vendime, po. Për 10 minuta ndeshja. Edhe ajo ishte një prapë, edhe ajo ishte një handicap për skuadrën tonë, se çdo gjë ra pak si adrenalina bjen në atë kohë, pastaj do fillosh prapë nga e para dhe nuk e di sa kohë zgjatit, mbi 10 minuta mos e bëj. Ose më të 15 minuta janë shumë. Edhe kjo është pastaj shkaku kësajt, që do të më qenë më... Po se erdi dhe kjo ndërprerja pikërisht në atë momentin ku ne mund kishim atë kundër reagimin e dur. Kjo është ajo që deshatoja, domethënë që ti kur bën 15 minuta pushim, edhe pastaj edhe 15 minuta të luash, prapë është e vështirë. Kurse kur jeni lojë, sidomëqen me një aksion siç pati dhe Broja në fund fare, dy tre aksione që ose dhe Lenjani për fatin e keq nuk ja hudhi dot Manaj dhe Broja ishin në zonë, që mund aty edhe herë. Janë kthyer shumë ndeshje në 2-3 minuta, kështu që prapë ne kemi prapë këtë mentalitet ndonjëherë që jo dorëzohemi, po premi pak disi. Pastaj jemi euforik. Ne, në atë momente që ti luan, do t'jesh 120%, të vazhdosh, të besosh, dhe të japësh gjithë shka. Pastaj, po nuk u bësë u bë, por kur jetë gjithë shka atere, nuk ke që a thua pastaj. Se po të kishim reaguar me njëherë pas ati golin, do shta do kishim më shumë shantë. Natyrisht, edhe jërë, unë kam lujtë vitën Gjermani dhe ata Gjermanë shuen për këto këthesa të lojve, këshu që edhe kur ti ishe me rezultatin në jërë 3-0, kishe edhe 15 minuta loj, atere prapë nuk ishe 100% I sigurt. Dhe me fjetë, do më dhënë që ka ndodhë shpeshe, po du t'jesh kërkus, kjo është pastaj individuale, po du t'a fusësh edhe atë si frymë në skuadrë, që sa t'jesh në fushë, t'mundosh t'jesh serios. Ja, përsh, maksimumin. Mirë, qëfar e rizikon të një Shqipëria, se FIFA foli për sëllje të nëveritshme, për tolerant zero? Po më varet pastaj si do t'a shqyrtojnë njëzit që janë kompetent për këtë punë, po unë shpresoj që më tjetë një gjobë monetarë se sa ndalojmë hyrën me tifozë. Kjo është pastaj do ishte shumë penalizuse dhe për kombëtarën. Bollë më që kemi pas dhe Covidin gjithë kohë në përkëmbë dhe stadiumit ka qenë bosh, shu që po ta shofësh dhe dje ishe tamam si një fest për fatë me keqë se fitum lojmë. Po, ishte diçka... Mungoj fitoria, po nuk mungoj festa. Po. Unë të falenderoj shumë që ishe me ne sot në Sport News dhe që bëjmë gjithë të bisedë dhe analizë të gjatë. Faleminderit dhe juve. Uroj të flasni për fitore tani aty. Shpresojmë. Faleminderit. Faleminderit dhe të gjithë juve që na keni ndjekur me Sport News, ne shihemi sërish nesër. Kalofshi bukur.